Kryeministri italian Matteo Renzi lë bën për Shqipërinë. Në një takim me ambasadorët e Italisë në botë, shefi i qeverisë së Romës i ka bërë thirrje Bashkimit Evropian të hap dyert për Ballkanin. Herët avon duhet të shtrojmë pyetjen nëse Europa me 28 shtete anëtare është shumë apo është pak. Në këto momente kemi një Europë që nuk e hap dyert për Shqipërinë dhe Serbinë. Europa pa Ballkanin është shumë pak. Kryeministri italian pranoi sfidat në Bashkimin Evropian, por la të kuptohet se diplomacia e saj duhet të largohet nga mentaliteti i mbylljes së kufive. Europa nuk duhet të parë si një erk, Europën e krijuam ne. Dhe kur më shumë se sot, është i nevojshëm ndryshimi mentalitetit nga ana disa politikanëve, ambasadorëve dhe personazheve në fushën e diplomacisë. Kryeministri i Italisë deklaroi se vendi i tij në 30 vitet e ardhshme do të ketë një pozitë lidershipi në Europë dhe në botë.